këtu bashkë me Lëndina Balaj, ku me të do të flasim rreth një projekt, apo një hulumtimi më mirë të themit, që është bërë do të të për ngacmimin seksual në Universitetin e Prishtinës. Është organizata Lëvizja Feministe Studentore, që ka fillu këtë aktivitet, ndërsa paneliste është Lëndina dhe janë edhe disa studentët tjerë të cilët e kanë ndihmu këtë proces. Lëndin, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Këtë proces ju e filluat ko më parë, në fakt ti në njërë vullnetare vendose që të ndihmash, të intervistosh dhe të kryosh një punë të madhe me studentët, me aktër të tjerë për të parë pra se si është gjendja sa i përket nga ngacmimeve seksuale në Universitetin e Prishtinës. Po, ka këgja disa muaj që kemi fillu lëmtimin, është në kuadrë të Kosovo 2.0 me gazetare Dafina Halili, e cira e ka marë si iniciativ që me bo një lëmtim për ngacmime seksuale kryesisht në institucione arsimore. Dhe si ka shky ky proces? A keni pas sfida? A e patë të vështirë që të intervistoni studentët? Duke ditë që ka edhe një droj, se më pas mund të ketë edhe hakmarin në procesin e studimeve tyre? Ka qenë sfid shumë e madhe për arsye se dëgjosh intervist për një personi që ka dalë prej një gjendje traumatike, atëherë të përqohet një traumë edhe ty. Unë ka marrë pjesë në anketimin e cili ka qenë online dhe fizik. Në anketim nuk kam pas shumë probleme, edhe jam shumë e lumtur që shumë studenta kanë vendosur me ndihmu, edhe kanë vendosur me përgjigj pyetjeve duke tregu histori tyre ose duke tregu histori të kolegëve të tjerë. Sa, a keni pritë që do të ketë kaq studentët cilët kanë pasë ngacmime seksuale nga profesorët e tyre? A është numri madh i tyre? Sa kanë qenë reale gjithashtu edhe intervistat, deklarimet e tyre? Çfarë keni bërë konkretisht? Dikon janë rrëth 300 anketime online, ku 100 prej tyre kanë deklaru se kanë hasur në ngacmime seksuale ose tek vetja ose tek studentat e tjerë. Ka qenë e vështirë edhe ne kemi di që këtu ky fenomen ndodhë, ky fenomen është për rreth nesh, po kemi dashtë pak mja u vërtetu edhe njerëzve tjerë, po ashtu edhe vetës që është një fenomen i cili është prezent edhe është ndodhë shumë a shumë sa na që jemi të e mendu. A kishte nga këta ndo një djalë përveç vajza, përveç studente, ka pasur student për shumë që ka të rëguar, ka pasur nga smim, mund ndodhë dhe kjo? Të anketum ka pasur edhe student. Tash ne... Përgjigja tyre e meshkujve për shumë, si ka qenë? Ne në botë... Ka qenë një rast, një djalë që është nga smuan, nështë nga profesore, është nga profesori, nuk dhe... Ka raste të tila. Ne në hulumtim e kemi rujtë konfidencialitet në gjithë personave. Edhe për gjinin e kemi rujtë. Edhe për gjinin edhe për gjithë. Po ka pasur? Mëj me thonë që ka pas, po përshka që të konfidencialitet nuk në me tregu asë emra dhe asë rastë specifike dhe asë universitetet specifike. Po, dhe qëfar keni bërë tutje do të mbajtë edhe një panel diskutimi rreth këti hulumtimi, por na interesojnë detaje pak më shumë, qëfar keni bërë dhe cili është qëllimi drejt ku do të shkoni? Panelin e diskutimet e ka organizu Lëvizja Feministe Studentore. Në Universitetin e Prishtinës ekzistojnë shumë lëvizje studentore, po kjo është një nga pjesët vetmeve cila e ka marrë këtë iniciativë që më mbledh student me diskutu me mua dhe Dafinën rreth çka ka ndodhur, edhe në fundit gjithë student me vërejt në cilat faza kemi kalu ne, hulumtimit që thashtë dhe majët ka zgjatë sa muaj, Dafina ka bo një punë tepër të mirë, përshka këtë i ka ro shumë a shumë me umarë me hulumtim, edhe ne presim që të ardhmen, ose synimi jonë në për në fund të këti hulumtimi, është që kush dhe që e ledzëm me bashkë ndje me viktima, me shiku për rrëth dhe me po që nesër muna me qenë on viktim, nesër muna me qenë shoqja jam e ngusht, shoku jam i ngusht, kolegët e mi, viktimat këti fenomeni, kështë që duhemi me mbrojt njëni tjetërin edhe me raportu pa drejtësi për shkak se kjo është, shkelje drejtave të njerëzit edhe shkelje drejtave të studentit, për shkak se Universiteti i Prishtinës është i njohur si një institucion elitar i arsimimit në Kosovë, edhe nëse aty bëhen shkelje të tilla, atëherë ku do të më shkuna? Po, dhe çka tutje do të thotë përveç hulumtimit dhe raportimit ndoshta të dihet për numrin, çfarë tutje a mjafton vetëm me kaç?
nuk mendoj që mjafton vetëm e kaq, ne gjithë duhemi me majtë përgjegjësi për veten tonë dhe gjithë duhemi më ndalë me shiku për rreth edhe me vërejt që çka është të dodhë nuk është diçka që është normale ose diçka që është në rregull. Ne në të ardhmen pretendojmë që me përhap hulumtimin, me angazhu antarë të ri që me marë pjesë në hulumtim edhe mendojmë që me na tregu raste njerëz edhe studenta qoftë nëse kanë kry para 30 vjet dhe 10 vjet janë hala studenta ose në tarmën kanë me konë studenta, ju thrasë gjithë me marë pjesë në panel veç me po se ku për qëndrojmë nasi universitet. A ka profesor që marrin pjesë në këtë panel ose për shembull si në ekipin tuaj ose si kanë pritur ta marrin? Në hulum tim kanë marrë pjesë disa profesorë, deshta me veçu profesoreshën Remzie Shahini Hoxhaj. Profesoresha më ka nejt ofër në çdo hap të këtij hulum time, po ashtu edhe më ka supërtu që me që deri në fund, besoj që dhe ajo do të marrë pjesë si shikuese e panelit, po ka pas shumë profesora cilë na kanë supërtu edhe shumë gata normalisht që edhe nuk e kanë pritë shumë mirë këtë hulum tëmë. Për shumë që fa kanë thënë? Po kanë... Qa po boni, kujdesni? Hulum time ti laj kanë, e kanë anën e mirë dhe anën e keqë, anën e mirë është vedisimi njerëzve dhe anën e keqë është me i qitë në patë metat e universitetit, cilët që si thash edhe më herët është i supozu me qenë arsimim elitar në Kosovë dhe nëse tja për hap të metat Universitetit Prishtinës, atër ka me pas shumë fjallë, cilët na e kemi dit që kanë më nardhë fjallë, kanë më nardhë dhe kërcnime, mirë po jemi të lumë të ra që nuk ka eskalu as një anapi komenteve dhe nuk kemi qenë edhe ashtë të kërcnum sa kemi prit që kemi me qenë. Dhe qëfar mendoni të vazhdo të tutje dhe të raportimi bëhet? Kjo është numri ankesave po e zëmgana e studentëve, por a duhet ndërmarë masa dhe cilët janë hapat e tjerë, ndoshtë të cilët i keni menduar, ndaj këtyre profesorve të cilët vazhdojnë të jenë ende prezent dhe e ligjerojnë? Pikë së pari, ne kemi mendu që asë njone prej viktimave edhe nëse dojnë me tregu emrin e tyre, ne me ju tregu që mundën me hasë në përgjegjësi ligjore. Jo, nuk është qëllimi për me tregu emrin e tyre, po, dhe të egzistojnë organet përgjegjëse të cilët mund të merren më pas. Në Universitet Prishtinës egziston edhe një ligj ngasmjeve seksuale, i cili tash vonë është publiku, egzistojnë edhe këshillet e disiplinës, cilat edhe të etikës ku mund është me i raportu rastet edhe ata më ndërmarë masa. Nuk jam e sigurt se sa masa e ndërmarr na e herë ose është ndërmarr një, mirë po unë personalisht i inkurajë gjithë që me raportu nëse jo të ta, të kënjoni tjetëri, që të bëhet diçka dhe të marrët një mas, për shkak se nuk është e letë me i qu zdi sa vitet studimet me një frikë që ose sot ose nesër ka më të akë marrë dikosh. Po, a kini pas takime me strukturat më të larta dhe të të universitetet dhe këto raportime të shkojnë në vendin e dur dhe të ndërmerët diçka tutje ndaj atyre të cilët i bëjnë të ngacmime? Në intervjiz kanë marrë pjesë hierarki të ndryshme të Universitetit të Prishtinës, ka pas dekan, prorektor, ka pas profesora, studenta, do më thonë jemi mëndu që te me shtjellu në gjdo variant të mëndshme dhe në gjdo pikpamje të mëndshme universitare. Mm-hmm. Pre gjdo profesioni dhe pre 14 fakulteteve cilat ekzistojnë Universitetin e Prishtinës. Dhe qëfar përgjigje keni marrë nga strukturat më të larta? Kemi marrë përgjigje që disa nga ta nuk kanë qenë të informun për rast edhe pse ne kemi pas studentë cilë kanë raportu për të njëjtin fakultet që kanë pas, po për të njëjtin individ. Kemi pas edhe raste cilë kanë bashkëpunu, janë mundu me na ndihmu, ose janë mundu me na tregu raste të ndryshme. Ky hulumtim nuk është mbajt veç për raste që ndodhen ditëve të sotme. Ky hulumtim është mbajt edhe për raste cilë ka ndodhen kohën e prindve tonë ose para 10 vjetëve, me tregu që nuk është diçka që pëndodhë tash, është diçka që ka ndodhë edhe shumë më herët edhe ka me vazhdu me ndodhë nëse nuk ndërmerën masa edhe nëse nuk vedisohemi si shëshni që është shkelje drejtave të njerëzit. E cilë është në një rast që i ka shokuar ndoshta? Ka pas shumë raste, edhe për veti jam mundu me qenë sa më e distancume me to, për arsye se është çka këtën edhe ty si intervistus ta shka këtën një fardami emocional. Ka pas raste të shumë të aty, të kullumtimi, të sejkën disa që ka pas profesor që kanë thonë, apë ma bë një masaj, ose me këto bustku që si profesoresha, me këto syza, që
Nga smem seksual nuk merët besh më një prekje fizike, nga smem seksual merët edhe një fjallë që pëtalëshën që ty të shten më një rahat, për arsye se nëse ti që është herët, shkën me një ligjerat, ki me ndjek një lëndë të cila ty ka më të vy nesër mas nesër, edhe në qatë ligjerat dikush talëshën një fjallë si hajde apo më bën masajja, diçka tërë, ku po met esenca universitetet. A keni në këtë hulumtim për shembull për ta vërtetuar se ndodh nganjëherë që edhe mund të jetë një trillim? Ndoshta. Po në hulumtim nuk kemi paraqit raste për të cilat kemi pas vetëm një provë. Ka qenë një individ ku ne kemi hulumtu të për shumë që mi marë 5-6 prova për qatë individ që mësë me lonë hapsir për trillime dhe mësë me lonë hapsir që njerës me thonë që disa mundet me qenë gënjisht, disa mundet me qenë kritë trillume, kështu që janë taman, është hulumtim taman me provat sakta, provat cilat Dafina i ka po. Dhe me këtu prova, pra po insistoj në pyetjen e njëjtë për të disa ata në herë, çfarë do të veprohet tutje, apo do të mbetet vetëm një hulumtim dhe asgjë më shumë? Ne kemi vendosur që vetëm me paraqit hulumtimin. Atëherë normal që kemi mendimu edhe nëse të intervistumt dojnë me marë masa. Ne mendojmë që tarnën me u përhap kjo lëmëtim qofë në institucione private arsimore ose në shkollat mesme ose në shkollat fillore. Vetëm akuma nuk e kemi një plan të sigur se me qka dojnë me u marë. Ma dhe në shkollat mesme e aq më keq edhe në fillore besoj që do shërbente edhe më shumë duke ditë edhe moshën e nxënësve. Është shumë problem me intervistu Palejën e prindit. Palejën e prindit. Me qëtë nuk është diçka që s'mund të bëhet. Po, jo, është diçka që mund të bëhet. Lyp ma shumë për kushtem dhe lyp ma shumë ko, ama është diçka që mundet me u bo, përshka këse shkollat e mesme, shkollat fillore jam o problematike, përshka këse shumica e nxënësve nuk e din asë qka dhe me thonë nga smime seksual. Ka mujtë më nëndodhë neve, ka mujtë më nëndodhë shumicës që jemi nga smu, edhe na u ka do kësi diçka normale se nuk e kemi ditë qka është. Ndryshë është në universitete kur deshe t'i e merë një farë mendimi se qka janë nga smimet seksuale. Në shkollat mesme, në fillore asë nuk është që mësohet në herë për to, ose mahet në ligjerat për to, kështë që edhe edukime seksual nuk është lëndë edhe në po para prije që me një afat kur nuk ka me qenë lëndë, kështë që është shumë problematike përshka këse eksiston një farë naiviteti të katë anëzonsa. Po, dhe me ndoni të bëni këtu diçka, do të ndërmerni ndonjë hap, ndonjë iniciativë? Po, ne po pretendojmë që me përhap hulumtimi, nuk e dihet kur akoma përshka këse sa po ka dalë hulumtimi i fundit, kështë që po pretendojmë që me marë edhe rastet ndryshme edhe me tregu paka shumë Kosovës se janë ato raste jetojnë me neve, mundem me pas anash, mundem me pas për para, mundem me pas në familje, persona që ndjen të, persona që ndjen keq, persona që ndjen që është ju nalë një drejt e ty në themelore, përshka këse nëse ty të nga smojnë në universitet, ti paka shumë jenë të të nalë drejtën e vazhdimit shkollimit, se ka persona të ndryshëm, nuk një shkomod, edhe nëse nuk një shkomod, unë nuk besoj që komet ndiku mirë që ai presion. A ka pasur ndonjë rast për shembull, ndonjë studente e flasim në këtë rast që e ka lënë shkollën, fakultetin vetëm për këtë arsye? Unë nga ky hulumtim që keni bërë. Në hulumtim nuk me sa di unë nuk ka pas, po në raste personale që kam dëgjuar ka pas shumë prej tyre që e kanë lënë, nuk kemi mujt me marr në on për vetë nuk kam mujt me marr në intervistë për shkak se është traume ripërjetume. Edhe unë nuk kam dashën të intervistum të askush me rindjeni traumë edhe me ndiku keq në shëndetin mental për shkak se në fund ditës ajo është qenie humane ose ajo është qenie humane. Dhe sa ka dalë numri, keni dhënë tani, me qenë se jeni marrë me këto statistika, sa është numri studentëve të cilët ju keni pas mundësi ti intervistoni ti hulum tani? Numri studentëve është i shumt. Në anketime kanë dalë 100 student që kanë tregu, të cilat i kemi marrë për bazë si përqindje. Numri nga krejt Universiteti i Prishtinës? Nga 300 të anketum të cilët kanë 300? Po. 300, 100 kanë dalë që kanë pas? Po. Dhe më thonë 33%. 33%, që është shifër shumë e nalt. Po, nga 14 fakultetet të ndryshme që janë në Universitetin e Prishtinës, përshkak se anketimet online janë ndërgu të gjitha fakultetet, anketimet fizike që i kombojnë e mendimin e shumë tjerve janë ndërgu në gjitha
ka pas në turnir të volejbolit Universitetit Prishtinës që kem dalë dhe kem anketu studenta, kem shku në për fakultet derë më derë me anketu studenta që dina shumë falenderuse që nuk kemi pas mohime edhe na kanë dimu te për shumë që me plëtsu formularin, besa edhe na kanë përgëzu te për shumë për punën që jemi të e bo. Kjo të regon që studentat njën të pasigurt, kanë djenja frike edhe kanë pri që dikush me marë një hap që me imbrojt ata, përshkak se që kjo lëm tim e mbron se cilin dhe se cilin prej studentve të Universitetit Prishtinës. Pa. Ka qënë dikush që ka thënë, po kam pasur dhe nuk ka dashur të tregoj historinë? Se ka shumë ndosha një rast i madh, një rënd, dhe ku ta dion? Unë kam pas rast personal gjatë anketimeve që më kanë thonë që kam pas, më nuk dojnë me tregu, edhe me thonë drejten nuk ka qenë detyra jeme me insistu të askosh, as me ju thonë që do të me raportu as diçka, për shkak se jemi të rritur në dhëna i dim përgjithsi që kemi me mbajt, edhe i dim se qka kemi me fo, edhe qka do të me vepru. Po, mirë, Lëndin, e purojmë pra që këto të mos mbeten vetëm hulumtime, por të insistoni dhe ju të vazhdot tutje dhe krejt kjo po bëhet që ky fenomen i keq, i cili është edhe në Evropë, nuk është vetëm tek ne, por së paku të mos jetë fenomeni për diçmëri sonë. Faleminderit. Ndoshta do t'i thuash në programin ton atyre që nuk kanë marrë pjesë në hulumtim, që të hapen, të marrin pjesë, është për të mirën e tyre, për mirën e gjithëve në... Po, deshta me iftu se cilin dhe se cilin që të marrin pjesë në përhulumtime tila, qoftë anketum ose qoftë persona prapa anketave, cilë intervistojnë, marrin historitë ndryshme, pashtu i kështu gjithë me marrë pjesë në panelin e diskutimit, ku mundet me bo pytje ose me tregu histori personale, paneli diskutimit është me 9 nëntor, mbahet në orën 2:30 në salën Idriz Ajeti, cili gjendet në fakultetin e filologjisë. Mirë, suksese, tutje në këtë hulumtim. Faleminderit për prezencën. Faleminderit juve.